Victoria Mizore, das Wiesles, dort überall beim Festival. Willst du gar nicht zu mir, sind wir umleert. So ich halte es voll mir am Backstage. Er wird uns voll zu ihm. Wir müssen jetzt schon das Atmosphäre haben. Wir fahren uns in die Einrichtung. Ju jeni më të mirët në botën shqiptare. Nuk e largum të kam afer, të kam bil në shpirtin tim, kushtë të kase kam haruar, një të e të simim. Më e mira ti e spores, kam rast dhe gjithë të dorës. Prezantuese në festivalin Albafest këtë vetë është Mimoza, një blogere shumë e njohur shqiptare, cila jeton dhe vepron në Zvicër. E kam kënaqësinë sot që kam afër vetës, që më japoi një dy tre pyetje. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e tregon pak? Mirë shumë. Ti a je mirë? Jam shumë mirë. Tregon pak më së pari çu sport shkon jeta në përgjithësi se edhe gati më bënon. Po, shumë mirë, po kënaqësi shumë e madhe edhe më nxjesh se po pres. Okej, për Albafest në çu sport shkon prezantimi e patë pak me stres? Jo, deri sa shkon shumë mirë. Qështë është blogerja njërë blogerët më të njohura shqiptare, në Kosovë këzën shumë famë edhe ka shumë vajzë të reja që të kanë inspirim. Qështë bënë me undi? Oshë në ndjenë shumë mirë edhe së mëjmë spigu sa e mirë oshë se zi, shumë mirë. Qa ju shë thonë këtë qikave që po të ndjekin, do shtë edhe këtë atyre që të kanë follow? Me kanë gjithë dhe vetë vetë, ja. I mos, falimderi shumë së pëtë marim ma shumë kohë. Falimderit edhe juve, kaloni mirë. Falimderit shumë. Ju vazhdoni që ndroni sepse ka ende gjithë shka tjetë për me transmitu dhe risa jemi bashkë. Përshëndetje ylli. Përshëndetje, si po kalon? Po kalojmë shumë mirë, ti çu po kalon? Mirë, tepër mirë. Pritja organizimi fantastik. Jam disponim edhe pse më pak gjum, po besoj që publiku do të kaloj mirë me mua. A dersa çika o këtu? Edi pini. Pini tu vërtit. Po di ajo ngati me një këngë balada të vajtuese, ajo ngati me kthy, se ti diçka mes dyjave. Unë jam mes dyjave të nkuën, po jam zakonisht në territorin e melankolisë. Edhe të kanë ritmike, ishën njerëzit në klub, shën të kësy, tani ka pahit. Mendime, po besoj që sot kanë me kësy, kanë me knu me mu, edhe unë premtoj që këm jau jap një performancë të për të. Bashkëron.
Se gjithë mund kida s'mundet pa u ndalë pak për kamerën tonë. Përshëndetje, Kida. Hello, përshëndetje. Qështë kam, njërë qështë po kajlan një super performance pate. Falinderit shumë, keni super, super nai, jem knoqë shumë, definitivisht. Shqipet janë super, super qartë, kështu që më kanë dhoni atmosferë të pakarushme. Se gjithë mund. Që kam afër vetës, tash është një këngëtar që e ka si në Kosovë, si jashtë Kosovës, si çdo vend që shkon, me mua sa dur prej skenës është Ermal Fizullahu. Përshëndetje Ermal. Përshëndetje edhe ty, faleminderit shumë që keni ardhur, që keni gjetë kohë me na përcjell edhe këtu. Që shkalove tregom se po mi të flasin vet po kallzom ti. Mirë shumë, për mua kanë emocion i paharrueshëm. Po më thon ndër për këtë to vitën skenë sa jam, sonte sot kanë një ditë që po nuk kam ufshi prej kalendarit tam, shumë lehtë. Zakonisht vin Kosovë, po ndryshe është marrë ju artistat këtu dhe me i pa mërgjimtar njerëz jetë. Ashtu si se mërgjimtar janë, çu shme thon, janë çelësi kryesor i Kosovës, mos harrojmë. Edhe më mbledh gjithë famira njerëz që janë sot në zyre. Është me të vërtetë një ndjenjë super super e mirë. Artistëve kryesorë në Alba Festival patjetër është Ledri Vula. Përshëndetje Ledri. Po, faleminderit shumë. Faleminderit. Çe flash, se ashtu është, a? Krejt jena kryesorë, bro. Po, se prej që më ardhën në këto vishë emrin tënd e kam përmet, sa kom najtë edhe me Çika dhe me Djemba me këtë. Ja, bro, atmosfera u bën për fillimin deri në fund e mirë. Kisha vënë shef Ademin që vish kaloi këni edhe Artin. Mi falenderoj, po mi përgëzu. Edhe ndëruara presidente dekoroi djemt me një çmim me një mirënjohje të pak të.
Festivalit pa tjetër që është Elvana Gjata. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam shumë e gëzuar. Pse e ka që gëzuar? Po gëzoj shumë. Me zi prisja festivalin sot. Energia është jashtëzakonshme. Kupton? Duhet jenë dikute 12-13.000 shpirta të rinj që po e mbajnë këtë festival jashtëzakonisht shumë bukur. Me zi po prest, performoj të këndojmë gjithë bashkë. Që qëndrua të gjatë ti materiali dhe i përcëllë qita ato që kemi po, ne, unë dhe Arbanulli.
dhe ju falenderoj shumë edhe një herë bashkë si jemi herave tjetra, ju falenderoj shumë për festën që na ka bërë këtu dhe na ka mundësuar.